Prive, këtë edicion ju servon. Çfarë e pret gjatë këtij viti Sinan Vllasaliun? Çfarë biznesi do nis ai? A, në Amerikë kem tash sa po do të hapim ne. Ku u tret Emine Toska? Çfarë ndodhi me karrierën e saj muzikore? Buka e Fatmir Spahiut, cili ishte rrugëtimi i tij në aktrim dhe çka kujton ai nga e kaluara? Rrogat i kemi marrë në dorë, se s'ka pas bankë. A e ka tradhtuar bashkëshortin ndonjëherë Argentina Ramosaj dhe për kënd e ka marrë mallin? Kënga e cilit reper u anulua? Si shkoi viti i ri artistik këtë herë? Kush ishte prezent? Për me qenë politikan të vyn me qenë një aktor shumë i mirë. Elgi Doda harron veten për famën e kolegëve. Normalisht njerëzit edhe zhgënjehen. Pse Young Zerka nuk ka arritur t'i realizojë albumet e tij, ku po e realizon këngën e re dhe për çka i ngeli hatri? Por nëse këto janë tema të tjera dhe Çka po ndodh me Blunt e Real Njo dhe a do të vjen sërish në bashkëpunim Greta Koçi? E shtunë ora 19, Prive, emision me Liberta Spahiun.